Arrimi i viteve në Prishtinë është pritur me fishekzjarë e koncerte në qendër të kryeqytetit, edhe pse në temperatura shumë të ulta një pjesë e qytetarëve të Prishtinës zgjodhën që vitin e ri ta presin bashkë me kryetarin e komunës Shpend Ahmeti. Ky fundit theksoi se në 2015-ën investimet në Prishtinë do ta bëjnë më të lehtë jetën e qytetarëve. Qytetarët e Republikës Kosovës, edhe pse jo të gjithë njerëzve në këtë botë, ja uroj vitin e ri 2015. Bashkëqytetarët të mi të Prishtinës, ju them se ky vit do ta bëjë edhe më të lehtë jetën e tyre, duke parabar parasysh investimet që do t'i bëjmë transportin publik me autobuset e rinë, shlirimin e trotuarëve, shumë projekte të infrastrukturës dhe natyrisht përmirësimit të shërbimeve. Edhe në këtë mbrëmje të ndrimit të viteve, qytetarët e Prishtinës krahas urimeve kërkuan më shumë punë dhe mirëqenie. Në vitin 2015 presim punësi më shumë, presim që trit mos ikin prej Kosovë për në trinë Kosovë, se këtu, ma e mirë se këtu s'ka. Për qef këna pas një herë qef me pa, sheshen që edhe këtu shumë ma mirë si në Gjermani. Jena nga Titova këna ardhë me fesu vitin rri këtu në Kosovë, në Prishtinë, venin më të mirë, që mujna me gjithë. Këna ardhë tu se atjetë na nuk bojnë shumë organizime, shumë sene. Zëdhënësi i policisë Kosovës, Baki Kelani, tha se deri në orën 1 pas mesnatë, janë shënuar 9 raste plagosjesh, kryesisht në prizren në Prishtinë. Pjesa më e madhe e tyre janë lënduar nga fishekzjarët, ndërsa në kryeqytet, një vajzë e re është lënduar në krahror nga një plumb qorr.